Sokol Sinomati, i një orë në vlorë me nofkën Buzderi, përfitoi lirinë si rjedhoi armistis penale. Sinomati ka lënë për gjatë ditës së mërkurë ambientet e burgut, duke i qenë i lirë, teksa më pas është nisur drejt Vlorës, si rjedhoi një urdhri të mbritur nga shteti italian, ku gjykata e shtetit fqinj e ka dënuar me 12 vite 5 muaj dhe 26 ditë burgim. Policia e Vlorës e ka arrestuar Sinomatin vetëm disa orë më pas, pasi kishte fituar lirinë. Arestimi i tij mësohet se është bërë në rrugë në kohën kur sapo ka hyrë në Vlorë. Arestimi është bërë për shkak të një ekzekutimi të një urdhri lëshuar nga shteti i fqinj i Italisë, i cili parashikon vuajtjen e dënimit në shtetin italian për veprën penale, organizatë kriminale dhe trafik ilegal i emigrantëve. Policia e Vlorës e ka arrestuar Buzderin me qëllim ekstradimi. Sinomati është babai i djalit 23 vjeçar të vrarë pak më parë me snajper në Vlorë. Atentat ky, i cili vjon të mbetet i pasbardhur. Gjithashtu përgjatë 24 orëve, policia e qarkut të Vlorës daloi shtetasin në kërkim BZ 21 vjeç, banues në Vlorë, pasi gjykata e shkallës së parë e juridiksionit të përgjithshëm Vlorë e ka dënuar me 2 vjet burgim për veprën penale vjedhja, nga të cilat i ka mbetur për të vuajtur dhe 1 vit e 6 muaj burg. Daloi shtetasin në kërkim DC 34 vjeç, banues në Vlorë, pasi gjykata e shkallës së parë në datën 15.5.2023 e ka dënuar me 8 muaj burgim për veprën penale vjedhja. Arestoi shtetasin JSH 35 vjeç, banues në Vlorë, pasi ka thyer masën e sigurisë arresh në shtëpi duke dalë nga banesa e tij. Arestoi shtetasin SA 52 vjeç, pasi u konstatua në lagje numër 3 duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme.